Përshëndetje Robert, unë jam Besa, unë jam Jola Besa e të zonjës Elvete. Selvetës? Okej. Okay. Tenin. Tenin. Çka do të bëje në qëse do të kuptoje që partneria juaj ju ka trasuar? Qa kësha bu? Për kësha thonë, a nuk mujte me marrë diçka matë mirë për me, për për me shtu matë kësijat për me, ja? A ka nevoj me pytu në këtu, qka do me thonë kjo? Qka do me thonë kjo, më nuk me pytu. Qa i bjen kjo? Jo. Se zakonisht, mendojnë që moshku të ratojnë, po me kone ka të ratu që i moshku, dhe ka të ratu me një femën, kështu që këtu jena 50-50. Nëse vjen puna dheri aty, veç dushmja qilë dherën, mi thonë, të prifë të mora, e shala të shë, soma të lumëtën, nashta kone gabim aty të one që s'pas na di ty me të bo ma të lumëtën se qaj tjetëri, kështu që zmanu bo nërvazijet, ashtë qatë që gjotë, qatë që bukër, qatë që mirë, qatë që shumë ko femna. O, ta shko femna, o, kur s'ka posa, po kuptan? Edhe moshkër. Edhe moshkër. Edhe moshkër, po ka munges të moshkërve. Moshkërve që shdo të me konë. Munges të burave në shta kasit moshkërve. E, po. Kështu që nuk o nejfar problemi madhë. Do me thonë, në një situatë tile kështë pranu me qetësi. Me qetësi. Gjdo se e do pranu me qetësi, po. Letësisht. Bile kështë shti pak me menua të me thonë që, adin dhe me thonë këti spjanika heqë, se me bo më bo nërvëz, knaqën, femën. Përgjigje interesante. Përshëndetje, Robert, unë jam Agnesa. Masi jena visë të rathia, e falj, se po gjetë që po, pa pikë problemi. Jo, la ku t'ja qelë dherën, së më njëve a kur ja qelë a dherën. Normal që ja falj, më së më shku, a ja e dhume me mu, me të mërët një më abet i mirë, se në Prishtina është e vogël, Kosova është e vogël, mundet me tra mu padu i kënë më ato. Veç të shqiptarë ndodhë kjo, se të prishën, prishën me këjshi, me kretë, hëtë së folin asë këjshi, asaj me këjshi dhe këti. Kështo që ja falë edhe ajo vazhdo njëtën, dhët me meti mua beti mirë. One kom edhe një pytje tjetër. Tri ke posë më mdo këti. Okej, po vazhdoj pra me atë pytjen që ushtru pak ma herët, qëfa raport i kam vajzat e tua me njona tjetërën? Hera parë është kësaj vere që jenë taku dhe që jenë njëftu, edhe Rene është shumë e dashtën, shumë është e shëqnushme, është që shumë fani më doke kur së anglishtë e normalë si gjithë do thmi sot që e din kret për shkollës edhe prej internetit, po më vike interesant që shë e kthej që a shpet aksentin English, kështë? English, British. Edhe mi njerë aki WhatsApp, aki numër, aki Instagram, aki TikTok, se Rene i ko kret, një ditë kërë mërë dhe ajo një mail që Snap kështë qëllë, po me i mail temin, di qka, po më vjen mua jo, thashtë qyshbe babë Snap, Snap, jështë për Agnesën e jo për ti.